Nuk guxoj të them se cila do të jetë propozimi i pagës të kryeministit të Kosovës, pasi që kemi dy propozime. Propozimi i parë që ka qenë në vitin 2021 që të jetë pagë 350 euro, dhe propozimi i dytë që tani ka ra në 250 euro. Ne nuk dojmë të flasmi se për cilën shumë ka pas fjallë, nëse, por kemi informacione që do të lëviz diçka lidur me pagën minimale, sa dhe është reale kjo në betet shin. Ne tash me këtë përbëmje që shërët këshillën e ekonomisë social, i cili bisedon edhe për pagën minimale, nuk e njohi dhe neve nuk na obligon qëfar do pagë që do të jetë pagë nën 400 euro, edhe pse për neve kjo pagë është jashtëzakonisht shumë shumë e vogël.